Jemi rikthyer në studio me shumë dashuri të madhe të prezantojmë të ftuarin se kur vjen ai ka një tronditje themele. Vetëm informacione. Dhe po, se ai do të themi që në fillim, mjeku alternative popullore Ysni Dankshi, të cilin mund ta gjeni në rrjetet e tij sociale, se shumë aktiv. Dhe sot në studio na jap një informacion, le të themi për një ndër problematikat që ne mund të kemi dhe mund të hasim, por më shumë duket sikur e dallojmë ne tek të tjerët, që themi që po, kjo vajzë ose ky djali janë me tiroide. Vajzë djalë nuk e dia bëhet kjo ndryshim dhe diferenca në duke, por tek të gjithë është. Tani problemi tiroideve. Ne si arrim të dallojmë simptomat e ose sinjalet që na shfaqen nga tiroide në trupin tonë dhe pse na ndodh që të jemi me tiroide të acaruara? Nuk e di, nëse ka. Atëherë mirë se u gjeta. Mirë se gjeta. Mirë se erdhe. Me juve, se dukem si në shtëpinë time. Ah, sa mirë, më bëhet shumë qefi që e dëgjoj. Edhe sot edhe të flas për gjëra të rritë me mungesë dhe me tepris, pra, është një gjendje hormonale, është një sëmundje autoimune. Mhm. Oh, me vërtetë. Po, sepse gjëra të rritë dhe artriti reumatoide dhe diabeti janë autoimune. Mhm. Edhe kjo është një sëmundje shumë shqetësuese për pacientët. Më falni, ka gjithë nevojë për ujë? Jo. Ka gjithë këtë kohë që shumë pacientë vijnë për gjinaturitë e vujnë shumë, sidomos Kosova. Kosova. Po që vujnë nga mungesa e jodit, por edhe nga teprica. A, do të thënë, nëse kemi mungesë dhe tepric jodi ndodh kjo. Po, ato gjendë thot në pjesën e mesit të fytit, ajo është një organ hormonal, domethënë që është në pjesën e mesme të fytit në formën një flutre. Edhe po e hapur. Edhe shenjat e kësaj sëmundje janë si dalja jashtë e kokrrotit të syut, për të dalluar, syt janë të shkëlqyeshëm, të shqetësuar, të gjallë, kanë dridhje duarsh, kanë një dobësim trupor, rrjet e zemrës bën më të shpeshta, më të forta. Po të gjithë doktorë, mfal se të ndërpreva. Për te këtyre që jeni duke folur aktualisht, të gjithë merren me faktin e gjendjes emocionale. Po pra, të gjithë ato shenjat, kush më pak dhe kush më shumë, domethënë kanë there në zemrës, pa gjumësi, nervozizëm, prekën dhe qanë për gjënë, ka dhime koke, ka dridhe duash, ka një dupsim trupor, ka në qëllegullin menstruale të këfemrat, shtërëngesa gjokësit dhe si blëku infrimarë. Gjitha këta, kush me pak e kush me shumë, i vërtitën të këtë pacienti dhe... Po, kjo fryrëja që në shumim të këtë disa njërës që kanë probleme me tiroiden. Po, të ashtë të flasim edhe për fryrës, sepse ka hipotiroidoz, që është me mungesa dhe hiper me tepris. Te këto me hiper zhvillot edhe struma, gusha, nodusit, edhe ciste. Pra kanë shumë pacient që përveç se hormonin e kanë të lartë, aty zhvillot edhe cistet, nodus, strum, gush, e tjerë me ratë që e dalojmë personi o ti paske një strum, paske një gush. Po, prandaj thashë, duke si kur e ne dalojmë pamin të jashtë. Pastaj, pacienti kur vjen ke mjeku, duhet të ketë një analist të shëtë të treshtë të katërën dhe një eko për të pasqyruar e bënd të në spital dhe në klinikat private ku dëshirojnë dhe unë kur vjen pacienti përveç se daloj me shenjat e problemet, por duhet të shikoj edhe parametrat dhe parametrat shikohen në analist. Cërat janë disa nga pyetjet që ju mund t'i bëni një pacienti që dyshon që mund t'jetë me gjendra tiroide? Po pacienti i paraqet shumë shqetësime, thotë kom dridhje duash, kom pagjumësi, kom nervozizëm etj. Këto janë kronike, ndodhin her pasere, apo ndodhin në mënyrë të vazhdueshme? Në mënyrë të vazhdueshme. Dhe pa ndërprera. Po, pa ndërprera. Prandaj thashë, sëmundja autoimune dhe sëmundja autoimune e vazhdon në mjekësi shkencore, bile mori mjekin përjetëshëm, pra. Po. Edhe, unë kam qenë një rrugë zgjidhje me ca formula bimore, bëjt ca ilaqe në formë tinkturi që pijen për personat që kanë mungesë të jodit dhe ato me tepris jodit. Ata që kanë të prisiodit mund të kenë edhe nodus, ciste e tjerë me rrath. Me ilaqe që kom përgatitur, kam kuruar njerëzit që vuen nga struma, gush e tjerë me rrath, nga 30 cm e poshtë. Dhe pastaj po kaloj këtë limit dhe thot që pacienti do të paraqitet ke kirurg endokrinolog për të bërë ndërhyrje e tjerë me rrath. Mund të operohen që ndërhyrje e tjerë me rrath. Kush janë ato ushqime që neve na bëjnë të na zgjohet gjendra tiroide, pra që janë ushqime që ndikojnë negativisht? Kjo është një sëmundje, thot, hormonale që
të shëja të treshe dhe të katra, japi një sinjal në trunë, që është një gjëndër e vogël, që gjëndra hipofizës, e vendosë këtu në shalin turke, është një 5-8 gram persona një, sa një kokë lethi, po ka një zhvillim të math të hormoni dhe ka një ndryshim, dhe në qëftë se nuk funksionën mirë, se nuk është thjesht nga ushqimi, mund tjetë nga stresin, nga kesa emocionale, punët, nga kesa tjerë me radian, shumë shkaqe që shkaktojnë këta. Edhe, kurse të shëja, jep një sinjal në hipofiz, që këtu nuk shkon mirë diçka. Edhe, kur pacienti, ne i kërkojmë që të bëjë një analist, të shëja të treshë të katra, atëherë në qëtë se këtë të shëja del për shemëll që norma është 0,058, për shembull deri në 4.5. Edhe në qoftë se është nga 0.58 ose 60 deri në 1.5, do të thonë që jemi në kuadrin që ky pacient është me gjendje të rritje me tepris të jodit. Okej. Okay. Edhe kur kalon mbi 1.5 ose 2, atëherë jemi në stadin mesatar, do të thonë siç e kam bërë dhe unë matin vetë dhe unë jam me 2.2, dhe më thëtë, si që është piloti. Ah, oke, pilot! Po qiko, kur jemi aktualisht të smurë pra nga tiroide, kemi probleme me gjendra tiroide, qëfar nuk duhet konsumojmë në përdiqëmërin? Po, këta të shëmë e thënë, se ndanë në grupe ato që janë me mungesë dhe me teprisë. Por shëmë ato që janë mungesë, duhet përdorin shumë gjërat e detit, pra si peshqit. Ah, është të jodin organizë. Po, sepse shtën jodë. Por pacientet që janë me tepris të jodit, përshemë nuk duhet të konsumojnë thirëza, fasule, bizele, e tjerë me radhë. Edhe... Shumë interesante kjo. Po. Shumë i ca njërës dhe nuk besu se e din këtë gjë që duhet bëjnë diferencimin edhe të ushimeve, se mu ta quajnë... Po nuk e din se ato ose... Se i quajnë legumet si një gjë të shëtë të konsumuar. Ose mje kukuruz, kur shkon të këmje kukuruz, dhe më thënë që i thëtë përshkrimet dhe qëfar ilaqë dhe përdori dhe qëfar ushimi, sepse nga ta din pacientin, vetëm në qëtë se futët në YouTube e tjerë me radhës në Google, për gjetur për vetët vetë se pasi e ka deklaruar që është me gjëna të rritje. Dhe në këtë mënyrë kemi përmjërsuar, le themi rutinë ditore, stilin e jetesës, duke hequr këtë ushqim ose duke përdorur këtë ushqime të tjera, por ndërkohë çfarë mund të jetë alternativë ndonjë çaj me qenë se mbajnë që janë njerëz që janë të nervozizmit, të dridhjeve të trupit, të rrajeve të larta të dhënës. Pacientët që vuajnë nga gjëna të rritje me mungesë jodi është mirë për shkak të konsumojnë sa më shumë limona, ose limoni shton jodin, kurse pacientët që janë me tepris jodit duhet të përdorin për shembull çajin e trumzës ose çajin e levoshkës së fasulës. Kur vjelen fasulet në vjesht, ato gëzhollet që i thonë ata levoshkët të thata, ato zinë në formë qajnë në pip, pacientët që vuajnë me gjenitorit dhe me tepris jodit, i ndimon shumë. Përveç se ilaqet që unë këmë pregatitë, që i bëjnë 3 herë nga 30 pika në ditë para bukë. Qëfar bimës janë ato që bëjnë mrekulli për shërimin e tiroideve, që ti përdore dhe në medikamentet të kryon? Po, unë këmë bërë sa formulet e veçanta që janë ndimë, se pra nga këto që thashë në përzilet e këtyre qarjet më parë, plus edhe disa bimët e tjera, me alkohol ushqimor dhe ujtis të luar në formë tinkture, dhe ajo ka një jetë gjatësimet madhe dhe është shumë efekshëm se sa... Tinktura jetë me pika, do më? Me pika, se sa ilaqe sintektike, dhe kështu që në mjekësinë shkencore, kur pacienti merë mjekim, është mjekimi përjetëshëm, kurse ne kemi dhe një rrugë zidhje për të dhe një hofë një shtyti më shumë për përmisimi më të shpejtë të gjëndës të rritë me të prisës e mungjes juti dhe për i ka që vitër më ka në rezultate sepse pacientët po më këthejnë mesaj dhe ditë që kisha një nodus o doktor 3 cm dhe më ka zbritë 1.5 për 5-6 muaj për shemë. A më të dalohet shu i hasë? Po, dalohet sepse deri në këtë përmasje thashu a dalohet. E mjeku për shemë duke prekur pacientin me dorë i shikon që ka nodus, ka ciste ose tjerë me ratë. Në momenti që përmjërsohet nga një kur që mund kënë marë, shofte dhe erbale, dërpritet kura? Jo. Apo është e përjetëshme? Jo, jo, nuk është. Në miksin, alternativin nuk është e përjetëshme. Nuk është e përjetëshme. Jo, jo, unë përshimull, në kompar që ke pacientë e mje se natyra është prove njërzimit, i thonë i fjale që bima, gjdo bim shërod një smundi dhe zërë smundi shërod nga një bim. Dhe kur i shikoj une që pacientet
pasi mori mikime dhe është një protokoll edhe shtetëror dhe privat që çdo pacient që vuajnë nga gjinatoride, si me mungesë jodi, ashtu edhe me tepris jodi, duhet bërë analiza dhe eko çdo 4-5 muaj. Dhe kur bën atë dhe kur merr mikime dhe shikon që përmirësimi ditës është i dukshëm, atëherë do thotë që ne jemi në rrugë të mbarë dhe po, si do të instinktivisht ne jemi kështu duke vazhdojmë prekur. Po, sepse e parë nëse mund të ketë diçka. Po, dallon nëse kemi bajamet apo kemi tiroide. Po. Gatrohen simptomat? Jo, nuk gatrohen, nuk gatrohen. Jo, nuk gatrohen para sy, gatrohen ca shenja që do të them tani, por jo këtë sepse nëse ti si pacient e vjen tek unë dhe unë do të hap gojën për të parë që ti bajamet ti kesh bajamet nuk ke skuqje irritime dhe temperaturë të tjera me radhë do të thotë po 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 e vërteton një ekspert sa po po ekspert pra mësimet tona pas pas prandaj tash që po erdhe prandaj tash kur vish ti tek unë me një mjek tjetër do të kontrollojnë ke bajamë jo s'ke bajamë do thotë që ke një problem tjetër dhe më shumë vuajnë gratë nga gjendja tiroide se sa burrat pse morë sepse keni ndryshim hormonal juve edhe ndryshimet e ciklit e hormonët e gjithë me radhë e keni të përmushme dhe regulatori i të shës të 34 ndryshon dhe këta. Por edhe gjëndrat të rride që janë këta struma, gusha edhe nodus, më shumë bënd të këfemrat, të sa të këmesh. Të mbrit kokën të njëse. Pak mesh këmë mund të shikosh me gush. Po, me gush. Kurse femra po. Po. Pra dhe thot që po. Nuk janë se, edhe nga një gush që vë. Doja të dhe ke fjale jote që nga tronë disa shenja. Po, bajamë. Unë kam paralel për shemë më kanë ardhur gra që janë në fazën menopazës, por janë dhe me gjendja tiroide. Po. Dhe kur vinë fazën në menopazës, ata paraqisin gati të njëjtën shenja. Afshët e nxehta, djeshtitë, po. Nervozizëm, prekë dhe qajnë për gjëra të tjera. Edhe me kanë ardhur pacientë gra që paraleli kanë pas këtë po, po me shenja. Të dyja, domethënë. Të dyja, dhe unë e kam trajtuar për të dyja, edhe i japi ilaçin me pika për menopazën, i qetësojmë atë afshët e ndërtë. Nuk shërbeni një të ilaç për dyja, nuk i qetësojmë jo, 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 simptomat jo, jo. E njëjtë. Jo, njëra për gjithë tiroide dhe tjetra jo. Për fazën menopazës. Tjetri, po, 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 sepse patjetër. E kam edhe burra që më vijnë me andropaz, por janë edhe me gjendja tiroide. Edhe kështu që duan po, duan të mikohen paralelisht, sepse nganjëherë vet pacienti ose edhe mjekët për momentin mund të ngatrojnë shenjat, por më njëherë duke parë dhe duke pyetur pacientat për shenjat që ka dhe qon për analizë dhe për eko dhe pastaj zbulon nëse çka ka. Zakonisht si ndodh që shfaqen një herë gjendrat tiroide përpara se të fillojë menopauza apo shfaqen pasi? Jo, s'ka lidhje këtu. Gjendja tiroide bovaki ai mund të ketë çish mosh një zgjidhje. Jo, them dikon menopauza eksaktësisht te tiroidet apo jo? Po ndikon sepse kur janë paralel të dy sëmundjet, në më thënë, defishohet shqetsimet, dhimet e takikardit, e dirësit, e nervozimet, e në më ratë. Dhe kur unë këmë thënë të dy mjekimit paralele, dhe thotë që pacienti ka filluar duke për miskuar. Por, është kishme nga trup, se së më të marrë është ti mund t'jesh me andropauze, se menopauze të pishti tinkturën e... Po, pra, e gjendja të rritë. Qëndrave të tiroide. Po, është vetishme, kështë që pacienti... Dhe ka fëmi me probleme e gjendja të rritë? Po, ka. Ka dhe që me tanë, sepse, po, ka dhe fëmi, sepse nga një herë, në më thënë, një grua që është tazën, ku në shtazënis, du të përdorin një laqë letrok që është për të zhvilluar gjithë të rritë në embrionit. Nëse ajo nuk trajtojtë, kom pas të ca rastën në Kosovë që më kanë thënë që ne s'kemi morë letrokës gjatë shtazënis dhe mija lindë me problemet e gjithë të rritë me munges jodi. Aha, dhe përsa morë lindë. Dhe në qoftë se nuk trajtojsh, se mjekët në përgjësi e japin këtë, por kishte edhe raste që mbase nuk ka shkuar ke mjeku, nuk e di, dhe fëmija ka lindë rakitik. Vetë mjekohet në shpindë, ose të marrë. Po, lindë rakitik i dobet me zhvillim të vonshëm e tjerë me radhë. Dhe i shfaqet, çfarë moshe mund të i shfaqet si problematik një fëmije? Pastaj, në moshë 10 vjeqe sipër, dhe më thonë që fillojnë ato shenjat që fëmija ka atë ankesë. A vjen të njëjta kura edhe tek fëmijët? Po, po, po. Nga mosha 10 vjeqe sipër. Në doza më të vogla. Po, në doza më të vogla. Po, të përgjysmuara. Të përgjysmuara ose qëreku i dozës i një të rritur, se varet çfarë moshe të vjen personi. Po, pa tjetër. Po, gjithsesi të sugjeruara për të drejtuar tek mjeku. Po, pa tjetër. Gjitha rastet. Pa tjetër sepse... Mos të merë mundimi për të vetë kuruar. Jo, jo, pa tjetër sepse vetë mjekut endokrinolog duhet përveç shqesimit që kanë për pacientin, duhet me njëta që për të bërë analiza dhe eko dhe aty përcaktohet. Pa. Dhe pastaj, si në miksin shkencor, ashtu dhe miksin alternative, pastaj se kush mundot për të gjithë rrugëzitën më të shpejtë për të kuruar
Po, pse jo, mos e provojnë dhe tanisin me rrugë, dhe më nga mjekësia populore alternative? Se, po, pra se shkojnë ndoshta në operacione, se tek kirurgu, te... Po, unë këm pasë me mira vetë pacientë me gjenaturite, me munges dhe me të priciotit, dhe këto dy ilaçe që këm pregatitur i kanë ndihmuar shumë, sepse që ti besosh faktit e mjekut apo ilaçit është analiza. Pa tjetër, edhe tek ju mund të vish me analizën. Po, pa tjetër se pa analizën, edhe unë nuk pranoj se nuk e di sa ke të shënë, sa ke të katët. Dhe mund t'i japësh ti për... Jo, në asë minur, jo, nuk bëj këshu gabimin, dhe më thënë, jo. Ju ishte për qartësim, pra. Po, për qartësim, pra, duha edhe për publikun që nuk duha t'jem këshu që unë të ponoj për menë, sëmë, kom pas dhash një emision televiziv në Kosovë dhe kom pas shumë telefonata që doktor pash ati ilaçe për gjinatorite dhe ma dërgon me post. Ja, mjeku thash nuk bë posta. Unë nuk jam tregtar. Unë jam mjek, unë dua pacientin në klinik, ta vizitoj, ta shikoj që ka problemin, analiza dhe ego dhe t'ja mjekimin. Për këdo pacienta të të tishin jepet ilaçe bë posta dhe... Jo, kurse si, kom thani, jo, do, ajtes, do, trajtoj vetën ku të dush, dhe më thonë, nuk bëjmë kështu online posa, sepse nuk bëhet shaka me shëndetit. Pa tjetë. Sot mjekët, dhe më thonë, veprojnë drejt për drejt me pacientin dhe kurojnë dhe ti, dhe prapë se prapë mund të ketë probleme, dhe jo të që është ilaçe, dhe më thonë, bësh posta, pa ditu se shaka patent. Tu që unë jam korekt, jam Gjermani i prerë në këtë punë, dhe duha që, si që kam sot e 30 vite, duha të vazhdoja. Edhe njerëzit kanë besime dhe vindë në djekin, edhe pa tjetër vindë që përonë. Po, pa tjetër, nëse mu thash, pra, fakti është analiza dhe eko, në qërë saj përmisot për 4-5 mujtë, dhe thot që ne kemi jetë në rrugë të mbarë, dhe pacienti dita ditës përmisohet. Dhe kështu që edhe njerëzit që kanë halë probleme, nëse duan të trajtojnë me ilaçe bimore pa efekt anësore, është kjo rrugë, nëse duan atje mund të vazhdojnë edhe rrugë të tjera. Pa tjetër. Që unë bështes të dyja dhe unë nuk gjelëzohëm fare për këtë punë. Rëndësi ka që pacienti të shërohet dhe dy mjekësit, mjekësia shkencëror dhe mjekësia alternative, është në një rrugë të drejtë, në një drejtim, për të njëjtin qëllim. Për të njëjtin qëllim dhe për të shëruar pacientin. Pastaj kush më pak, kush më shumë, njëri përgatit këtë ilaçit e atë, do të thonë se kush ka drejtimin e vet dhe varet dhe besimin se ku beson, dhe kështu që pacientët rëndësi ka të ndjenë. Faleminderit, gjithmonë na mbush me super informacione. Faleminderit. Çfarë bëjmë duhet edhe për publikun, dhe nëse duan ato një adresë, po i shkruani doktorit sa jashtë. Rrjetet sociale. Unë me klinikën e Tiranës jam dhe Facebook, Instagram Justin Dankshi. Ha, pra, ja. Po, po. Faleminderit shumë doktor. Janë mirë pritur. Do të ikim publicitet, pas pak do të kemi muzikë, çam muzikë se nuk di, nga ato që do Puçasit, muzikë. Kuraj mirë ditës. Muzikat relaxon. E fërtit.